Unë jam Anisa, sot është data 11 maj, ora 7:30 mëngjesit, sapo votova, ushtrova drejtën time për një të ardhme të sigurt. Me shprehjen e dëshirave të popullit për ta bërë Shqipërinë akoma më të mirë, më të bukur, dhe djemt, vajzat, nëpër mesa që kemi ne pleqt, mos të shkojnë më në vendet e tjera të botës, po të ndërtojnë Shqipërinë e tyre këtu. Presim që njerëzit të votojnë dhe të shprehin dëshirën e tyre, atë që duan, dhe të fitojë ai që votojnë shumica e banorëve.